Po dhe? A i burë të mirë, a? A, që përshyt këtë, dëshirë mishin edhe burë? A përse me qme jo, ma? A përshë dhote, jo me me qme? Edun, spjegoj ma burë ideal që ki qef me pas. Zaka shti nisht. Po që spjegoj edhe publikut, që me di kush... A i më kam blant, hella augen, a i më kam... Ja më kënë i dashen, më kënë karakterimin. Fizikisht njerë, një burë, unë të me... I gatë, sa ti? Fizikisht. Sa unë, në që shto, që? Po, sa unë, po, ta majna, po. Me shti këtë lasa, jëmë qift. Qashtë, a du të më kënë muskulos? Jo, ta majnë. A më kënë karakterimin, më kënë i dashen. Fizikisht njerë, po fizik njerë, që shto? Që shto? Qështë? Qështë? Se unë i madhë, si unë e një fizik. Karakter si unë, apo